Gospel is on. En de grote kinderen zoeken naar de symmetrie, want we zijn hier hetzelfde koeken. Als je was in de eerste zin, zijn we zo klaar, vrienden, familie, de bedrijven, de Europese sectoren, de partijen, de partijen, de hetzelfde koeken. We zijn hier de zin van de partijen, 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 de Prona vazhdim e kshalu gjithë dhe më shumë e mancu, më së britani, bukin e hongër, se para dorë kësë pritë e gjitha. Ku jenë shumë lashët? Bravo! Ja, ich hab die Signale.
tebe tvoji humoristi iz djelom še glavu. Da ovo se bio. Eduardo, vidi šut malo. Mir ću drago. Per Heil.
pasha shpirtin e nëmë se një vjetë jem dhe si djallin telefon, shë qërë që martove, për hajë, të ka rritë një distash. Nusë e këshire, një harrasim o special syrë në hunë këdush. Se është një vjetë, me i thonë të mja para kredës ki nevoj një përdet një hunë shpirtin, që të të vja, bum, tum, tum, ta, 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 ta. Mas dhja këtë shtoj, që mikrofonit, që mi thonë? Qka dush për zemë, qka del thumja? Hai që të fjotë mina, po shumë? Hai që të fjotë mina? Ka me po zhjetë respektin të amë. Që respektin? Një respektin që t'i ofë dhe që përreni të ma, pa t'ja këtë një në dhjetër. A di qysh, ta ka kushe dëmë, ti vesh respektu e vihërë. Qaja? Ta kushe dëmë, edhe në aja tje, ti vesh mund qështë respektu e, kur që t'je herë kofën, gëmë, se vesh për të thoma dhe që jatë dhe me thonë se vihërë. Për një, për një, në kam të pëtë që hojë që kam të bo ma zi se Barcelona në hollit të pashka që pjetë në nëmë rëmë, a? Ose në kena në ka në mirë si për bërë që a kimi thonë son të nëmë, a kimi e dorë që që këtë të vihra që kam vesh të reja për të që shtëtoj në të në kena në ka në mirë o pashka shpirë të në nëmë që që pjetë thonë ma dy mujë dite keni me po që të vihër në 20 kg minus që thuj reja e mirë jetën vihre që arritë. Rria keqen, edhe në viber të plosa. Pasha shtirë të tanë rejtë. Eshtë ishtë kremo? Aho, dame që me përbjali kukur në mërë. Kuj kime shtu një për nishtë? Mish, mirë mroma, mirë se keni orë, falim deri që nga gjithon qikën, e keni po ka kukur për tani të tonë. Se nuk kohë ma shtirë për vihërën për rritë djallin 20 vjetë e për që atë nusja për 5 minuta për të përbëdollë për të në në nuk kohë ma shtirë për gëllë drejtë mundë si është një dorë të kiti për kamarira që në kanaj gëllë të sashtë pasha shpirë të në nëmë hajme të treja që përshku të frizirë ka nështë e që është si vihërë asë e reshtë për të shtjama së rajëni kore të alivje që i mëtë këta pura qëre, maj nuk e qëtë që kohë në mundë qëtë pjak dhe i rativin a ka kështu e hëtunja a? Normal qërë, që kohë në gjëdhëjës a në të kalu mirë konzëmni me fatë lumin a kërë kalu mirë a ka kënu e mirë fatë lumin konzëmni mirë, po ju, hajde Shafi valohi, më të ka përkoni dorësën e musafirë shtë ma hepe Shafi, a kina i porësi ma konkrete sonë të për vjerën Për vihërë në mundësështë janë dhëtë me mshelë gojën të i neqët që së mënë mshelë gojën dhëtë me shku në fitness mu bërë forë se për dryshe reja e reka pa ke shkush Po të kallë dhe drejtë E nëjë dhërota a ke pru sonte? Dhërota për familjen e gusht Për hajnë akur E nëjë pru një pacjet kafetin Se? Se për i neqët kam janë isme një klienta Ti nëjë akur pru një por të gjojse Me ngu më zë i kësi që Je në maju të ashtë, janë i venamën tonë e shka ta, a nusë se ako pru një shqisë. Kanat me fshin a borën që shua atë e? Për e shtë alese këta a borën e kanë të mirë, s'po nevoj me fshin, për ja ako pru një fshin, sa dhamë dretë mi janë shqin të shoj që prej kemë bukët. Në kone, a? Vej së vi, a ja ke fshin? Që shë në gjë, unë e pajtimi kjo sa ora dhe në Instagram. Ato? Ja, pishola delin që si pa që shpetojnë ty në pas. Qa si? Pishola që aty delin tash në stëndzonë policia të nërejqë i shetë, se të në paska nërejqë ashtu në shtakë. Qa ti me thonë, ma në shpunja ti fjollë pukra edhe nusës. Dë fjollë, i shka që atush. Shu i brehë, në që shkullë, a pas ta që gjete në kula? Thuj në shka mamës. Të mirë në shka. E ku mdo është gjithë edhe ku mdo është gjithë. Se ti e ti tranë të nësojna, fëllë, fëllë du fjollë për nusër, fuj të shka. Për, fuj. Dhe nusër. Dhe nusër, që është të shinohër, me shtashtë, ta ndash një të nërës të nga mërë, ka përë këtë të një nësojna. Fëllë më rëmë, në nusër, jahtë. O, pasha shpirtin e nëmës, i shollaj nëmës të qollë, ullë më të që ty? O, asonë dhe fo shlotës, kjo vishtë Shukët, hajdi shukët. Shukët e pajtimit. Hajdi, hajdi. Tjep një lokal qëtu, hajdi. Mëstohë, Flerik, hajdi.
Qo? E ke qatë birë se pëtë pijet tora. Hajde. Hajde, Ekzan. Hajde, Ekzan. Hajde. Qëtë. Hajde, Ekzan. Hajde edhe ti, Ekzan. Qatë? Qashtu, hajde, qëtë. Mashallah, e paske qu pak, ha? Në është, adë, në është. Mërë të në herë në është këtë shishtë në posë haqime. Ta shifti lopit kë kolla haqime. Për dhe që dhëtë mi lirë flëmë, dhëtë mi lirë mjekërë, ta shpi lirë mjekërë në në fasë diska. E pehe kërra që këmi këtë farë mjekërë, në zdi që api pëjshinë. Lopi ka në heshtë kërra dhe në ato lari lopë mjekërë. Edhe jashtu në të pi haqë. Po për shë, fort jena të kënoë që apo je ka në të një pallon ose një diçka që të mja që i thonë dhe të kryre, se zakonisht femrat përna bojnë me hile, pyjnë me shkile, se përveç që përbojnë dorsën, përbojnë edhe kana gjeç. E me shpiti qyrë që të mojnë për anjë. E one kam jetë me knuë dhondin që tash. One të nëj, e ti, pëtim me kajtë, me kajtë. Ti një dhe të shokë që kërë që të një morë onë në një dhe në rrë dhe të rrë. Dhondën mas djekesh. Dhe të vinë kjerë atë kojë. Unë e që të mështë? Po t'ja. Ti hiqe dhe pak e në gramë, se pak. Musa, jetu një mirë t'ja, për mërështë të nejë. Musa. Jo, jo, shohë, në kom, para vjerës për ullesh, para me dërsonë të ti ullesh para vjerës, se vjetër qërë qërë. Shkoj, do më dhe i gati? Po s'më mështë dërë se këj t'u t'jën, qëre, kushere, teze, pojë, se du me kënu e pak, du me jakënu e diskotekat e Facebookat. E lanë, pisonte. Ne, ti në kreshkur, edhe shëshmija bashkë me mu me kënu e. Koj pajtime, moj koj me soje, ti diskoteken e pajtim s'ki me po moje, ti pajtim diskoteken s'ki me po moje. Koj pajti me, moj koj me soje, Instagramin pajti me s'ki me po moje, Instagramin pajti me s'ki me po moje. Koj pajti me, moj koj me soje, ti Facebooku në pajti miski me po moje, ti pajti Facebooku miski me po moje. Pinja dhuj se në të li buju. Bravo, dhona ke kojtë si burnak. Bravo të kohtë. A ti qej? A përse që dhe kam, a të kanë gjesh në rajnë se ty të kojtë. Që shkarë koha sot me po një vanu e kryshqit, për thrasin e në telefon, a po vjen, a na po njëzmi me tajnë. Me tajnë që me lojnë. Pe kanë zetri. Huha, shesnia, dy fjallë për diska. Na i fjallë për pajtimin? Pajtimi është në gërë në mirë, dhe dhe vitorin. Ishtë për pajtimin dhe, ta s'ku nevoj për vitorin. Ja që ke, për të hapër i zurem, që për të pishpasat e të fjallë për njëzë. Ja për të qëti këto nalë. Qështë njerëzit kërë qenë të nashëm, kërë s'ko këtë dhëtë me shupërshë. Për dhe të kërë mërëndësi, të kërë me posë, të apë t'i fjollë për pajtimin. S'ko fjollë prefekt jonë. Prefekt jonë. Bravo. Lap janë që të mërë një kam posë ome për që të shkanë, për ju kanë zëj drejtë, për dalë në përdorësma. Gjakova njo edhe lopje dë përdorësma, i ka patë njëra për shumë dhe piqë. Që dhe najkër të që ka kalu mirë dhe në prezren e dhe në prezren. Anperja, dy kur përre. Qakove dhe lak, krej, dorsë ma fjatë mirë dhe pikë. A ka mundësi një dorsë të kitje për dhondin edhe lusën? E dhe mundësisht, hajde krej të në kom për qiftin e mi. Hajde që të tomë. Hajde që të tomë. Hajde pajte të tomë. Qu që ti se përdo një fatë, që ashtu e duze. Ti që ti me përdo një fatë i visër ti, kujdes. Hajde shka ofër, ama një telefon i selfie për puna. Hajde ofër, hajde afrume, hajde afrume, hajde afrume që zbedi. Hajde. Policioni të rrugë. Mas kje shpejt. Unë e thëmë, ta që kema përjeti ku me tësë, hajde të kështë. Kur thëmë një dy tre, krej du të nga, të kjefë dhe fatëm në jetë. Ne, dë, tre.
dhe më thonë, jep për njerë, dhe më thonë, përderi që këta, e u kërinë, e shtashtë të kanë dhe, qashtë. Hajde, ne, dë, të re. Që kja a u si u delë këtë, e shtashtë. Hajde, a komë të si që të komë morë ka, hajde qëllë, hajde qëllë. Hajde, hajde, hajde. Se, Petrej të qërdush. Se ty Petrej të qërdush. Këto e mirë këtë qyqen, i ri që shtu ka. Kërë, në shumë të osë të ashtë të ngurdoj në ftyre dhe vjetë ka. A në anë që gërë në? Njërë, më e të rëtë. Në. Në. Dë. Dë. Të re. Për të rëtë dini. A në. Hajde me drejt me një kërë. Me një kërë. Edhe me toni, në? Dë është të qajin e të. Kujtë është? A të bapa të tëra jo? E më kështë nështë patëllum, e më kështë nështë e mirë tashë. Pajte me nushën, u shokën që tashë dhe pak prejtë. Pajte me nushën që të përbeth, ju tjerë për rreth, ju që jeni dhe qullu. Për në majhë të shku në bojës, për më një më qua që përra. Që në masë i nga të një kështë në valë kumë, në asë më së dhe një ullën. Hadi këtë tërkom, qashtë të. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Këmë thonë edhe telefon këmë një këtikinu nga të kokë e ju tjetë krejt në valzumë më knaqë. Për në mërë? Në që shë e? Që pas e më pitoj dhe. E dre, hajde. Hajde, kalle. E dreja për valzët i pak atim, atë kimi dhe heqa. Ja, pravua pak, me të pravua, së shëta. Nuse të mërë të fa. E të pravua, mere të të pravua, që ashtë? Për këtë nuse ka shtë bukur, për gjoni ka shtirë. Për Për që ka të allëgjës, për krejt, për krejt, ka është mirë, këshu një shot që e që ka rritur mama. Hajde! Hajde gjithë me valdhura, ka më nëci, hajde gjithë! Hajde Petri! Jasa! Hajde gjithë! Yeah!
Vojtashnia i